shok të tyre, shqiptarë që studiojnë jashtë vendit, njëri për tyre, Glau Koldashi, që kam knajsin e veçan të apërshëndes dhe t'ju uroj mirë sa ardhjen sot në këtë bashkëbisedim. Dhe naturisht, merita ti është sepse që ditën e parë ka qenë krat studentëve shqiptarë në betejën për arsimin e lartë të standardeve europiane, por naturisht nderon dhe trashëgimin e babait të tij, ish kryetarit të Forumit Rinor të Partisë Demokratike, një miku dhe bashkëpunëtori të shquar, Timin, e një nga liderët e Partisë Demokratike ndarë tragjikisht nga jeta para disa vitesh, zotit Sokol Oldashi. Studentët janë